Dhe do t'jemi së bashku në këtë transmitim të drejt për drejt, për të njohur më të reja dhe zhvillimet më të fundit. Në fakt, në këtë momente do doja që të ndalesha tek një zhvillim që ka patur në zonën e Krujës. Një grabitje spektakolare ka ndodhur gjatë natës, bëhet fjalë pikërisht për një bankomat, i cili ishte vënë në hyrje të rrugës që të çon drejt Kalas dhe ka rënë pre e një grabitje të çuditshme. Konkretisht, ky bankomat shërbente për turistët, ndërkohë që bankomati është hedhur në erë me një sasi eksplozivi nga persona të pa identifikuar ende, të cilët kanë hedhur në erë dhe nuk dihet nëse kanë arritur të marrin sasinë e parave që ndodhej brenda bankomatit. Nga ana tjetër, në tentativë për të larguar nga vendi i ngjarjes, dyshohej që janë larguar me motor, ata kanë hedhur për gjithë rrugës kunja artizanal për të shpuar gomat e çdo mjeti që mund t'i ndiqte nga pas, konkretisht policisë në rastin konkret apo edhe civileve. Pra, nga ana tjetër, nuk kemi asnjë kamera sigurie ende, e cila mund të ndihmojë kështu edhe në identifikimin e autorëve të kësaj ngjarje. Bankomati ishte vendosur pikërisht në afërsitë Kalas për turistët më së shumti dhe ka rënë pre e kësaj grabitje. Ky është një rast shumë rand fakt që ka patur edhe një plan të mirë menduar në këtë rast për të mos lejuar asnjë automjet për të ndjekur pas autorët. Gjëra ka ndodhur rreth orës 2 pas mesnatë, por më shumë detaje do të lidhem në këtë momente me kolegun Jul Hoxha, i cili do të na jap informacion më të detajuar. Jul, përshëndes. Përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje. Jul, më dëgjon? Po. Përshëndetje. Jul, çfarë detajesh kemi lidhje me këtë ngjarje? Po, faktikisht, ngjarja pra është një ngjarje e rrallë për sa i përket mënyrës. Po, mënyrës pra dhe dinamikës së saj, pasi nuk është dëgjuar më parë pra një ngjarje e tillë në Shqipëri. Personat pa identifikuar, cilët dyshohet se udhtonin me një motor, pra kanë me anë të një sasi eksplozivi kanë hedhur në erë një bankomat i cili ndodhej në rrugën e Kalas, rreth 100 metra larg Muzeut Kombëtar Gjergj Katrioti. Shpërthimi si pas banorve ka qenë i fuqishëm, por si pas njëftimit policisë i cili sa po kam bërridur, pra autorët nuk kanë arritur të marrin sasinë e lekëve që ndodhin në bankomat, dhe për pasoj ka patur vetëm dëme materiale. Gjëja që të bën përshtypje është një metodë e denjë për filma aksion, pra është përdorur gjatë largimit nga ana e autorëve, të cilët kanë hedhur disa kunje artizanal që shërbejnë për shpimin e gomave të automjeteve, pra në largime sipër ata kanë hedhur në disa pjesë, pra në disa rrugë që lidhin Kalan e Krujës pra me pjesën tjetër të qytetit, një kunje të tillë për të bllokuar pra ndërhyrjen e policisë apo të ndonjë banori të zonës. Autorët janë larguar pra siç e theksova dhe më parë me anë të një motori dhe deri në këtë moment nuk kemi persona të shoqëruar nga ana e policisë së shtetit. E qartë. Ndërkohë, a ka një detaj specifik që ndoshta mund të ndihmoj grupin hetimor, Juli, për të zbardhur këtë ngjarje dhe për të rënë në gjurmët e autorëve? Faktikisht nuk ka detaje, pasi edhe kamerat e sigurisë pra në zonë janë hequr nga aksioni i famshëm i cili u zhvilluar vitin e parë, por mbetet për të parë nëse ndonjë kamerë, ndonjë e Kalas ose ndonjë kamera e qytetit mund të ketë kapur autor gjë që do të ndihmoj pra ekspertët për të zbardhur ngjarjen. E qartë. Raste të ngjashme, pra me një lloj tipologjie të njëjtë edhe për të humbur gjurmë, siç ka ndodhur në këtë rast. Ka patur në zona të tjera të qytetit? Faktikisht është hera e parë pra që me dijenin tim regjistrohet në Shqipëri pra një metodë e tillë, pasi metodat e tilla janë parë vetëm në përfirin me atë aksion. Një metodë e tillë rratisje pra me anë të këtyre kunjave të cilët shpojnë gomat ato mjeteve. E qartë. Kur ka rënë policia në gjurmë të kësaj grabitje, ka patur një denoncim nga ana e qytetarëve, është konstatuar mëngjesin e ditës së sotme apo që në orët e para, pra më njëherë pasi ka ndodhur ngjarja? Faktikisht patrullat policisë pra qarkullojnë gjatë gjithë natës në qytetin e Krujës dhe shpërthimi siç e theksova ka qenë mjaft i fuqishëm që është dëgjuar gjithë qytetit. Ndërhyrja policisë ka qenë për punë në minuta, pasi patrulla nuk ndodhet larg pra vendit të ngjarjes, por ka qenë e pamundur pra që të i vjen pas autorëve. E qartë. Ndërkohë, nga ana tjetër